Arrestohet në Itali pas 5 vitesh shtetimi 86 vjeçari Manlio Cerroni, pronari I kompanisë Skolari, një kompani që menaxhon grumbullimin e plerave të Malagrotas. Kompania Kolari u mbyll më 30 shtator 2013 pas 30 vjetësh aktivitet. Sakaq mësohet se 86 vjeçari Cerroni është bashkëpunëtor në Shqipëri në firmën Beketi Energy Group me Francesco Beketin. I njohur si pronari një grupi mediatik në vendin ton. Grupi Beg, ashtu si duket edhe në faqen zyrtare online të kompanisë, është I përfshirë në projektin e hidrocentralit të Kalivaçit. 86 vjeçari Manlio Cerroni, konsideruar si mbret I kompanisë mbetjeve në Itali, është lënë në arrest shtëpiak për shkak të moshës. Me biznesmenin italian janë vënë pranga sakaq edhe 6 persona të tjerë, ndërsa është sekuestruar një pasuri që arrin në total prej 18 milion euro. Prokurori që ka koordinuar hetimin Giuseppe Pignatore komentoi se shpreson që ky operacion të jetë një kontribut për zgjidhjen e problemit të plerave në Rom. Të arrestuarit akuzohen për aktivitet kriminal, trafik plerash dhe mashtrim.